Me që jemi me Gjensilin këtu, Gjensili ka padur mundësin që ta intervistoj të të Burgosur, sa po ka dal nga ambjentet e Burgut. E shojmë pak bashkë dhe e plasim me Gjensilin. Kjo është Gjensil, kjo është video që ti ke publikuar, ke publikuar momentin e takimit me... Jo, ka më tepër, po nuk s'kini patur mundësi, është pothuaj se një intervista afro 2 minuta e 30 sekonda, po me leoni të shpegoj me që nuk e ka bërë gati regjia, fillimisti i kërkoj që të më hapë zëri në kufje, sepse nuk ju dëgjoj shumë pak. Është Ardiani Sufa i cili me njëherë sa po doli nga dyert e Burgut të Drenovës, isha aty për ta takuar, për ta pritur, sepse më thanë disa prej gardistëve se... Ky djalë nuk ka asnjë familjar. I kam ofruar fillimisht për të bërë një intervistë, për të kuptuar, për të bërë punën time fillimisht, për të kuptuar realisht atë çka ndodhte brenda Burgut të Drenovës me të, por edhe se çfarë emocionesh ai kishte, çfarë emocione që a i kishte, kam përsëri probleme me kufjet, më falë, çfarë probleme që a i kishte me, le themi, me personat aty dhe me botën jashtë, sepse askush nuk e priste, u tregua i malë në gjyër, fillimisht preku me fjalet se unë nuk kam asnjë familjar, për kam shokët e Burgut, kam ata shokët e cilët më kanë shoqëruar në Burg dhe me ata do të ri, me ata të cilët sot po dalë, me ata do të ri, ndërkoj që shprej të pendes, për atë që kështë e bërë, a ishte i dënuar për vjedhje, dhe ishte brënda në Burg për vjedhje, ndërkoj që i kam kërkuar personalisht që pasit të përfundoja pun, pas 20 apo 30 minutash, të mund të shoqëroja drejt qytetit Pogradecit, edhe një prej fshatrave aty ku ai kishte lidhje, sepse e oma ai kishte ndruar jetë me babaj, nuk ishte komunikim, me një motor nuk ishte komunikim, pas kush praktikisht nuk e priste, dhe i kam ofruar për të quar drejt njerëzve që mund të apristin atë, por më shprehur se unë kam nevoj për të pirë një kafe në Korçë, do fillim të shkoj të një kafe, dhe me njëherë, sa po kam bëritur në lagjën 18 të qytetit të Korçës, pra nuk e pranoj ofertën time, ftesën time në një farë forme, shkoj në lagjën 18, hyri brënda i në dyqani, aty ku Ford Fiesta, në gjyrë vishnjë, ishte i ndezur, hyri brënda për të marë cigare, me njëherë, sa po pa makinën jashtë të ndezur, e ka marë dhe ka shkuar drejt qytetit të Pogradecit.